stadiumin që ne e kishim dhe që praktikisht as për stadium nuk mund përdoroj dot më, sepse u fut në listën e zezë të UEFA-s dhe të FIFA-s dhe undalua organizimi i ndeshjeve ndërkombëtare të Shqipërisë apo të skuadrave shqiptare në kompeticionet ndërkombëtare. Dhe në ndërkohë vazhdonte një rezistencë absurde për të mos e prekur stadiumin, kur në fakt ishte shumë e qartë që nga i pamja e vlerës historike, e vlerës arkitektonike, e vlerës urbanistike, stadiumi ishte vetëm në një pjesë të tin ai që kishte qenë në kryet herës, ndërkohë që gjithë pjesa tjetër ishte një shtesë që kishin sjell vite dhe që s'kishte asnjë vlerë nga kjo pamje. Megjithatë, për t'i rënë shkurt kësaj pjese, ne e ndërtuam stadiumin. Dhe unë jam i bindur që askujt deri përpara se sa stadiumi të bëjë realitet, nuk i ka shkuar mendja se mund vinte dita që në Shqipëri të luajë një finale europiane dhe që Tirana të ishte destinacioni i një finale europiane që të merrte syt e gjithë botës mbi vete. Ja pra ndodhi, dhe ndodhi sepse ne ndërtuam një stadium të denjë dhe që i plotëson të gjitha kushtet për një finale europiane, dhe mbesoni që janë kushte shumë të panumërta. E njëta gjë do të ndodhi me teatrin. E njëta gjë do të ndodhi me teatrin, sepse pa diskutim, ky teatr nuk do të jetë vetëm një destinacion për komunitetin ton të spektatorëve, të dëshamirësve të teatrit dhe një vend prodhimi të shfaqjeve për komunitetin e aktorëve tan, por do të jetë një vend ku pa diskutim me shumë probabilitet do të organizohen dhe aktivitete ndërkombëtare. Do të organizohen festivale ndërkombëtare, do të organizohet një hapësirë ku do të ketë ballafaqim këtu në Tiranë të teatrove të ndryshëm nga rajoni, nga Europa, nga bota, dhe jam absolutisht i bindur për këtë. Sepse kush nuk do të donte. Ta pranojmë këtë bekim tani. Në këtë rast vjen për mirë. Në shfaqje nuk e di sa ndihmon shfaqjen, por në këtë rast vjen për mirë.